Erdi. Përse e donë Shqiprin? Kam barkun atje. Kam, shkam në Turki, asin njeri. Asin njeri. Na, kjo jemi këtu. Shkam të, atje ka, më pak 1000 njeri kam atje. 1000 familje ke gjakë atje. Na Zhuratë, na Kolonje, na Tirana, na Gjirokastra, kam më pak 1000 njeri kam atje. Dua të vdes atje. Në Shqipëri do të vdesë? Në Shqipëri. E dua, e kam... Sa e ka presidenti, dhe u... Sa është ai Shqiptar, dhe u jam Shqiptar. Një tjetër? S'kemi një gjë. Atje, kur del për jashta, del në shtëpia, shon në Shqiptar atje, nuk e nje, i thua mirë mjes. Ditë në mirë. As ti më një mua, as u të një tyra. Njërzit, një rac, ajo më pëllken mua. E dua Shqiprin mua. Sa e ka, aji dhe u e kam. Përshëndetje miqë, ju përshëndesim nga Foça. Sot jemi me xhaxhin 80 sa vjeçar? 82 vjeçar. Me xhaxha Faretinin, me zonjën e tij, me mbretëreshën Kleopatra dhe me princesën, me mbesën. Xhaxha Faretin, mirë dita. A je mirë? Jo mirë, shumë mirë. Shumë mirë je. Nga të kemi xhaxha Faretin? Nga Shqipëria. Nga Shqipëria. Gjirokastra. Xhaxha Faretini ka një thirrje. Ka një thirrje aq rënqethëse, sa që edhe rrejt në qiell i bën të vajtojnë. Jo të rrjedhin pika shiu, por shiu të dalë si pika loti nga syu. Xhaxha Faretini ka një thirrje për Shqipërinë, për qeverinë shqiptare, për të gjithë shqiptarët. Ai thot, unë dua të vdes shqiptar, nuk dua të vdes i huaj, sepse unë jam shqiptar. Sepse nuk e kam zgjedhur unë të vinë në Turqi, ka qenë detyrimi gjendja e keqe që detyroi babain tim të emigroj nga Golemi, të marr dheun e botës, kur gjithë farefisin e kemi në Shqipëri. Dua të vdes shqiptar. Xhaxha Faretini nuk ka nevojë për shapasha por shqiptare, se ka bredhur gjithë botën, deri nga në Australi, në Gjermani, në Francë dhe kudo shkon. Nuk ka nevojë për pasuri shqiptare, sepse ka gjithçka këtu. Por zemra e ti, ref kuqezi. Thirrja e Xhaxha Faretinit duhet të dëgjohet dhe shqiptarët duhet të bashkohen në një emër shqiptar, në një pasaport të kuqe me shkabën dykrenare dhe shqiptari, ashtu si që jeton shqiptar që duhet të vdes shqiptar. Nga e kemi Xhaxha Faretinin? Babaj si që e Xhaxha Faretin? Emri. Po, emri babajt. Ali. Ali. Po, babaj, nga është, ku ka lindur? Në Golem? Në Golum. Në Golum? Në Golum. Nga cili fis është? Nga Mhillajt? Mhillaj? Nga Mhillaj. Mumën e ka nga Zhulati. Nga Zhulati e ka mëmën, në? E. Po, babaj yt ka ardhur këtu, i kam mërë edhe të dhënat nga farefisi Xhaxha Faretinit, nga Groni që sot është në Athinë, dhe nga farefisi tjetër në Shqipëri, sepse nga ana e nënës e babajt, i ka të gjithë në Shqipëri, është i vetëm në Turqi, nuk ka asë njëri tjetër. Xhaxha Faretini në rënqethën, kur vajton, që thotë unë duhet të vdes shqiptar, me gjithë se zonja nuk është nga Shqipëria, por zonja thotë unë do të luftoj deri në frymën e fundit që im shoqë të vdes shqiptar. Nëse është nevoja, do bëj gjithçka. Nëse duhet të blej diçka në Shqipëri, do ta blej. Por im shoq, nuk duhet të fluturoj në jetën tjetër me këtë mall që e djeg zemrën. Nëna. Nëna Kleopatra. Do të shkosh në Shqipëri ti, të blesh diçka për Xhaxha Faretinin të bëhesh shqiptar. Po. A do të blej më serioz, më thonë. Ke vajtur dhe ti në Shqipëri, a? Ke vajtur? Çok
Arnavutluğa çok gittin ha? Birkaç defa gittim. Atiye të gjithë farefis në akrabalarët. Üç sefer mi, dört sefer mi? Evet. Edhe i gjithë të farefis në gjagjo faretinit. Akrabaları buldunuz. Buldum, hepsi orada. Të gjithë janë atiye? Të gjithë atiye. Hepsi orada. Hepsi orada, hiç burada kimse yok. Nuk as njeri këtu gjagjo faretin, ja? Të gjithë në Shqipëri. Si quen, agroni? Agroni, fato, ekberi. Fato, ekberi. Muho. Muho. Ka shumë. Ka shumë, ha? Ka shumë. Të tërë Arnavutluk. Të tërë në Shqipëri janë. Fredi, Mëhillaj. Fredi Mëhillaj. Qune Mëhillaj. Qune Mëhillaj. Keni në Lushnjë, keni në Golem. Kemi. Të gjithë farefisin atje. Në Lushnjë, kemi një vajzë atje. Keni dhe një vajzë atje. Pra kur i keni... Dora, e ka emri Dora. Pra kur i keni të gjithë farefisin në Shqipëri, të gjithë farefisin e keni në Shqipëri, të gjithë farefisin janë gjaku juaj, kushurit tuaj. Edhe Gjagjo Faretini ka të drejt, do të ndjekim të gjitha rrugët penale, jam e sigur që qeveria shqiptare i kushton një vëmendje të veçantë shqiptarve jashtë shtetit, pa tjetër që qeveria shqiptare e don popullin e vetë, e don gjakun e vetë, dhe do të bëjmë gjithçka që duhet të bëjmë, do të bëjmë kërkesat, do të bëjmë procedurat ligjore si duhen, që të bëjmë kërkesat si duhen, të kemi të gjithë dëshmitarët, gjithë farefisin më hillaj, për Gjagjo Faretinin, që Gjagjo Faretinin të marrë pasaportën shqiptare, edhe të fluturojnë nga kjo jetë me lumturi dhe me mallin e babait të ti, i cili kur është ndarë nga golemi, ka hypur mbi një mushkë. Me tre djemë. Tre djemë. Njëri dik në Qana Kale. Njëri vdish në Qana Kale. Qana Kale, Muharrem i dik dhe Bejtashi. Dhe Bejtashi vdish. Dik. Bejtashi Australi. Në Australi, nga Shqipëria, vetëm me Muharremin ka ardhur, apo kanë qenë të tjerë në jetë? Të tre kanë qenë në jetë? Të tre ke. Të tre? Të tre. Hashimi, Muharremi, Bejdashi. Kanë lindur në Shqipëria ato? Kanë lerë atje. A lek atje i kanë lerë? Atje kanë lerë. Edhe kur ka dalë nga golemi, është këthyër, e ka parë golemin, i ka hapur durët duke qarë, duke thënë lam të mirë o vëndim, dhe ka marë një gurë. Dhe atë gur e ka bërë shok për gjithë jetën, duke vajtuar në kurbet, duke i treguar gjithë shka, duke i alën amanet gjithë shka atë guri që ajë gur sot është në qatin e shpis në ogjak. Një gur nga golemi, pra ka marrë me më dhe në vete. Letë një eme me Gjagjo Faretini nga afer dhe më mirë, na tregoj vetë gjithë shka. Dhe thëmë një, më maj e mekë, kur do dhe shu, të më bjeni një pak dhe nga Shqipëria. Nga Shqipëria. Kur vam atje, mora më një torbë, ja pura i hova sipër. Donë të dhe Shqiptare? Hani toprak aldık ja. Annem mezarına koyduk. Kutu ıska fami. Mordi dhe paritin. Fami, të tërë fami, i Shqipëria. Të gjithë ka në Shqipëri, Gjagjo Faretini. Shumë mordi dhe. Ashtu dhe, kur dhe desu, të në vjerëni baltë, vanë bashkë me gruanë, shkuam atje në kolonjë, e morëm atë. Dhe në? Dhe në, japërëm, javërëm mëmës. Javërët mëmës? Dhe. Ja vërë Shqipër ashtu. Pa, kur juve keni lindur këtu Gjagjo Faretin? Ti ke lindur këtu, në Turqi? Në Turqi. Gjagjua, iku, ka ardhur më për para Gjagjua. Gjagjua ka ardhur më për para? E 28. Në 28-ën, pa? Një vit pastanaj, baba erdi, vetëm. Baba erdi vetëm, a? E, 2 vjet pastanaj, mëma erdi me ato 3 djemë. Me të 3 djemë? E. Erdhen këtu? Këtu. Me qëfar rrugë, si kishte ardhur babaj? Në atë ko, kishte pasur shumë të razira dhe një pies e madhe 90 familje më duke të golemit kanë vajtur diku tjetër për të shpëtuar nga të razira të asaj kohe, nga lufta asaj kohe, kështu që janë dëtëruar të shkojnë kudo. Babaj ju të ka ardhur në Turqi dhe gjithë farefisi kanë ngelur në Shqipëri. E keni të gjithë farefisi në Shqipëri, apo jo? O shumë. Kur ke vajtur për herë të parë në Shqipëri? Ramiz Aliaj ke
86. Në 86 në ke vajtë? 86. Sa vjet I kishe kur vajtë në Shqipëri? U? Po. Jeshi... Afër 50. Afër 50, 25, 50 ke vajtëra. 50. Me kë vajtë? Me gruan. Me gruan? Tjetër? Dhe vajza e vogullt. Dhe vajza e vogullt. Adileja. Adileja. Vam. A flitnit me farefisin atje, kishit lidhje? Dërgonit letra? Letra nuk o... Ajo nuk, nuk vjen... Si e gjete farefisin atje, gjakun, si e gjete kur vajte? Vajte në Shqipëri, ma tërgo, kur vajte, si vajte, ku shkove, kë gjete? Shi. Në Fransë, Po? Me gruan vëm atje në konsolos, nuk, konsolos. Po? Vëm atje, ke një mbur, që kërkone mi tha mua, I tha shu, duhet të pi një kafe. Nga je, tha, kam në Turkia, jam shqiptar, tha. Moje aratisur, mu tha mua. Jo, I thash. Ploka im, I thash. Flamurim është ajo? Flamurim, I thash. U fut për në, erdi. Mu muar për në. Që I madhi. Ko, po? Bahri Ziko. Bahri Ziko, që e konsulja tërë? Bahri Ziko. Ane e këtej. Më tha mua, Bom, sa gjira ështu. I pjoha një kape, I ka. Në 86, do vejmë atje. Në Shqipëri? I Shqipëri. Erata. Dëgjova, Bahri Ziko ka ardhur në Stambov. Bahri Ziko, pra konsulli që ta kove në Francë, Kishte ardhur me detyrë në Stamboll. U shkova, mora valizin, shkova atje në konsulos, Bahri Ziko. Kur vajta atje, u kja posë më në e këtej. Të mbajti mund të njohi ty, e? Jo, ma, u njohi. A I vinte hatë në Petula atje, në Fransë. Në Fransë vinte të këtë, të duqan jëti dhe hante për Petula. Petula. Pasënaj, dojë ki, thash, Do I ki, thash. Do shkoj në Shqipëri, the? Ne. Qfar të tha atë herba? Jo, a herë ke komunizma akumë. Po, ishte përzirë Shqipëria, po. U do vete, I thash. Tamam, tha. Do të dërgoj, tha. Pasënaj. Po, a e dije se ku janë farefisi, akrabatë ku janë e dije? I dije? Vente më shtupi, dhe një asanke, vinte anë të petua. Te mu. Ha, ju të regonin ato, ju njënin, po? Ma është të naj, ja hajim, si e thonë, nere këtik për si ebe? Shkuam. Me autobus? Me autobus. Erë në kufin. Skish. Ju përdo atur. Nuk ishte makina? Kufin, jo. Po, në kufi, deri në kufi venja dhe s'keni rrugë më. Kemi shansë, edhe një taksi, makina erdi atje. E kënëroj aji. I kufirit? Konsulatës, si I thonë, njëri. Po, po. I tha shoferit, ku do vete? Në lush, tha. Ekber. Në lush. Ja I pa, jo në lush, Një në dy fshatë këtej. Sa para, e pokova atje. A dhe më la atje. Muarë më valizin, dojme atje. A I shoferi I tha, të kanë ardhur mikët, kushri. Kujt I tha? Potos. A I njifte? E kemë nuse. Po, a I njifte, shoferi atje I njifte të gjithë. Po, se vëndi vogël, edhe njëheshin. Po, së të nëj.
Po edhe... ato faton e kishi parë ndonjëherë ju? Jo. Jo, a, jo. As, asa jo su kishte jo, parë jo, ju? Jo, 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 pastaj erë këtu e një muaj në një këtu. Po, po, brapa po, po, kur vajte ishte hera e parë që faton e shikonit, e pare. Edhe ajo hera parë ju shikonte. E, shi, taksi që aje iku, mori makina niku, erdi, da poset me burin, hekberin, me hekberin, me burin. Zraqi, dhe me? Në kanorë në kushrit në Turqia, si do mire me vesh me këtë njeri. U dhe gjovo, do mire me vesh dhe di. I këta shu. Ka kanë menduar që juve s'dini Shqip ato, a? E, nuk s'dim Shqip, e. Pasenaj. Por e dinin ato që ju jeni kushëli? Se jeni mhillaj, se jeni kushëli? Burin e kam... Po, kushëri. Ekber Kraçi, ekber Kraçi. Çfarë ke ekberi? Çfarë ke atë kushëri, çun tezje, çun daje? Numrat i kam motor. Motor, çun teze. Djali tetos. Djali tetos, ë, djali tezës e ke. Ekber Kraçi. Po? E kish. Edhe u takuat, u takuat. Takuam, ma ne gjithë. U përqafuat. Çat, vajtuat. 2 muaj në një majtë atje. 2 muaj ndejtet atje, ë? 2 muaj. Pastaj, ë, sa familje njohë e atje nga farefisi? Ka që akraba në zorje që këtë? Herkes dhe tanështënëz ma? Herkes dhe tanështënëz. Baba tarafën a gjithë. Ha, nga ana babaj? Nga ana në nësë? Po, në Gjirokastrë vajtët? Në Goleme vajtët? Vam, vam. Pasanaj, ku ke a e këberi atje? Po? Kish një arë me rush. Nuk vjedhë do të atje. Nuk ko e merit, jo, e merit. Djali dajkos gjitë Korea. Pastanaj, ika, do arushë, thash, do posem me vete. O, do dhe një njeri, a i ki rruan atë. Roja. E, ku sheti, që kërkon t'i këptu, do arushë, thash, nga të kemi didi. Turqia, në Turqia dhe. Ha, ha, dhe, më thamë bua. Ha, ha. Ata tjetët nuk vendot atje. Mërbesh. Ha, ha, sa të të bosh hatha. Po, kushërit i takove, Gjagjo. Qëfar të regonin kushërit? Ne diolarda, akrabalarla gërështënës, onlar babanın Türkiye gelişiyle ilgili ne söylediler? Çfar than ato për baban tën që ka ardhur nga atje, farefisu ka mbetur në Shqipëri? Ne konuştunuz? Çfar bisedua? Çfar të kujtohet? Şey ya. Konuşamıyorsun. Nuk mund ikitimizde. Nuk mund flisni të? Konuşamıyorsun. Kishte mall. Kësëklë. Ha, ishte koha e komunizmit dhe ishte ndaluar të flisnit në atë kohë. Po, nuk shumësën. Nuk pa po se rahat. Nuk mund flisje, po se kishte spionat ato ndjekin, pse kanë ardhur, mos janë ajant, mos janë spionat të Turqis. Ka pasur shumë probleme gjatë kohës të komunizmit për këto gjëra. Të gjithë shqiptarët në Turqi e tregojnë ato, kur vajtëm atje në ndjekin policët, marrin të afërmit tonë, i pyesin pse kanë ardhur, i hetojnë, pra ka qenë një problem i tillë. Pra ndejti 2 muaj në Shqipëri. 2 muaj. I gjete kushërit, i gjete gjakun. E gjeta. Po. Kur vam atje, jeshim te Ekberi. Fatua e kemi nuse. S'keni njerëz atje, tha. Po s'keni këtu jo? Në Kolonj. Në Kolonj, po? Në Kolonj, s'keni njeri. Më të pun, duat të shoh, i thash, qune më hidhaj. Po? Me ekberin shkuam, muho, në Gjirokastra. E geta qune, anë vjozën, gëzdu kaldë. Babamla kardeş. Çunin e Cacayit. Babayım. Kanyi diyal prediyayı. Ha? Yan diyem cacalar. Ha, po kuşuri. Ha, kurbay tatiye.
Quna me hillaj, ke me e merin kështu. Po, të lidhur, a? Të lidhur. Më erdi kejtë e mua. I tha, quna me hillaj, ekberi, njëri e mirë, një djali e mirë kejtë. Zotëria, gjenetit. Kur ka marrë këtu, tha? U bo kajk, ti që ke këtu, tha? Da, a i tha ekberit? Se çfarë ke këtë? Pse s'na lajmërove ne? Pse e mbajtë në shtëpi, tha? Pastaj e gjerë djalin e mi, nuk i fajin gjë. Iko. Pastaj kene dhe gjitik, u sefer gjitim. Pastaj u kthyet në Turqi, a? Jo, u... Turqi e gjerë, e në majtë berle. Erëm atje do ikin. Fatua, do vim në Turqi. Fatua me burin, jemi atje, në Tiran jemi në qëtin. Në Tiran jeshim. Po? Shkuam atje, hotel Tiran ka atje. Po? Hotel Tirana, hotel Dajti. E. Atje do rrim, një nat pasnaj, do vim në Turqi. Hekberi, Fatua, A i më tha, atje, sekretari, hotelit, ti s'fute do të këtu. Në hotel? Fatos, ha? Ekberit, futos. Nuk futin do të në hotelit, nuk, ha? Nuk futin do të në. Pse i thash? U jam i thash, Turk, a i shqiptar, na do rjem, na do hyjem, ata përjashta. I thash u shi, ata do vuten këtu, i thash, komunizm ka herë. Këta do vutet këta. Se hoteli ishte vetëm për turistat herë, për misafir të huaj, nuk lejohen shqiptarët të futën në hotel. Pa, Shqipëri më Shqipëri. Këja do vutet këtu, i thash. Do vutet, i thash, do vetëm nesër në Turqi, i thash. Në falë. Do shoni ju, i thash. Ula poshën, Fatua, sen anëtë orësënë, Fatua, u putë, hekberi, hekbi. Beraber, mëshkën kaldë kote. Tre ditë ndetë, të futën dhe ata. Betëm, më majem e thoshtë, ajdili i thonë atje, në këtu, adile. Më majim më thamë një fjallë, kishë një pëlla, balil, martuar, gjashua erdi këtu, baba erdi këtu, më një dasë u bo sëmur, eftohë vetën, ka dekur. Më majme një grua. Burneshe. Që tha e di, të ke balili, unë nuk do vete atje, thë në Turqi, tha. Më majme. Po të kishtë vëllaj në gjallë, të ke balili, dhe këtu e thonë të, më përrek, janë këta të dumë, më përrek këtu mua. Të ke balili... Të kishe vëllaj në gjallë, nuk do vijen në Turqi, të kishe vdekur vëllaj. Kështu, atë e ka thënë një kiner. Nëna kishte malë për Shqipërinë? Ka njërëzit atje, motrat. Se gjithë? Ja bajto, një vit për para bajta në që atje, Gjirokastra, se kam barë atë, teton. Më më t'i kemi tote. Ajo gruje, kushit të parë jemi. E paq, o kja posë më atje, kur i ka, i dha shtatë të hodha, 3-4 muaj pasëna i dik. Ka dhe një motor, pisarë, e di pisarën? Po në pisarë. Si për në malë, është martuar atje, 7-8 vjetë, atje në malë rojnë. Në pisarë, si për.
E gjetë atje. Vajzë të tos. U kja posëm atje. E tha të hollë e hidha shashlan e këtej. Jeta kështu. Jeta kështu, da? Jeta kështu. Në neja, qëfar thoshte për Shqiprin, në na? Të thonë të obirë shko në Shqipri, obirë mos e haro Shqiprin. Po gurin, kush e ka sjell gurin këto? Gurin që keni mbi shtëpi. Gurin e bardhë, nga golemi. Babaj, kur ka ardhur. Ja, pse ka ardhur? Nga lufta ka ardhur. Nga skamja. Kan lënë të gjithë shtetin. Nga skamja, thosh, ata shqiptarët atje, kam dëgjuar. Në Turki, që një ha petulla. Kan ardhur ashtu. Ashtu kam pasën, qenë në Turqi hapetulla, pra Turqi është më mirë nga gjendja ekonomike dhe kanë ardhur të shpëtojnë nga ka qenë Shqipëria cop-cop mbas 500 vjet Osmanlije, ka ardhur princ Vidi, nuk kemi pasur edhe heqje, njëri vjen, tjetri i ikën në duar të botës nga një dorë në dorë tjetër, si një fëmijë e tim pa prind. Dhe kështu që janë detyruar të vinë. Pra në Shqipëri sa herë ke vajtur xhaxho? Një pesë herë, a? Qëfar në djenë për Shqiprin? Qëfar në djenë për Shqiprin? Kush është Shqipëria për ty? Kush është Shqipëria? Shqipëria për mua. Thonë një, se i thonë, një fjalë ka aku tu. Udhët janë prishur. Për shumë, me ujë, një ditë, e kërkon atë, kur vjen këtu, për shumë, këtu, të vjen në mene, edhe rrugët e prishura, luç, edhe luci, edhe balta, edhe guri i thatë, edhe guri në thatën, një vjeru e kërkon, është vëndi, është më më dheu, është më më dheu, është vëndi, kështu është. Shtu është. Kur sot nga Shqipëria të gjithë rinia edhe mosha e thyër bëjnë sakrifica për të vajtur në bot, nuk presim mëngjesin që të dalë dielli se si të gjejmë rrugën që të marim rrugën e botës, por Shqiptarit e lindur në Turqi, të cilët e kanë gjithë farefisin atje dhe janë të vetëm këtu, vajtojnë dhe nuk presin të dalë dielli mëngjesit se si mund të shkojnë në Shqipëri, si mund të jetojnë në Shqipëri, si mund të bëhem shqiptar. Dëshiroj që qeveria shqiptare, mediat shqiptare, të gjithë udhëheqësit shqiptar, ta marrin këtë thirrje të xhaxho Ferretinit, t'i kushtojnë pak vëmendje, se ne sot si shqiptar shkojmë kudo në botë, shkojmë në Gjermani, shkojmë në Turqi, shkojmë në Francë, shkojmë në Angli, shkojmë në Amerikë dhe kudo shkojmë për një kohë të shkurtër, punojmë dhe marrim të drejtën e pasaportizimit dhe bëhemi një shtetas të huaj. Unë jam bërë turke, dikush tjetër italian, dikush tjetër grek, dikush tjetër kutadion. Por, sidomos, personat të tjilë, si që Gjyshi Ferretini, i cili kërkon dhe ka kërkuar gjithmonë të marrë një identitet shqiptar dhe të vdesë shqiptar pa pasur ndonjë interes tjetër personal sepse nuk ka nevojë, siç është Gjyshi Izeti, që është nga Çemaria, kur familja e tij është masakruar, Gjyshi i tij është prerë koka, dajo e tij është djegur për sigjalli dhe janë detyruar, janë dëbuar nga trojet e tyre çame. Siç është Muhitin Yıldırım, që është nga fisi i lek dushmanit. Pra është gjaku i një princ shqiptari, i cili e ka të gjithë farefisin në Shqipëri dhe është i vetëm në Turqi. Këto familje të tilla, siç është Gjyshi Ferretini, që nuk ka asnjëri në Turqi, por i ka të gjithë në Shqipëri, siç është Gjyshi Izeti, siç është Gjyshi Muhitini Yıldırım, që e ka të gjithë fisin atje, këtyre personaliteteve, të cilët si nga ana ekonomike nuk ka nevojë që të gjenden në Shqipëri, por ato ka nevojë vetëm nga ana e zemrës, sepse në damarin e tyre rrjedh vetëm gjaku shqiptar dhe zemra e tyre është si floriri i paprekur 24 karaç me ndjenjen shqiptare. Këto familje, këtyre personave
që janë me, jo me rënje shqiptare, por janë rënjet shqiptare të vërteta që kanë të gjithë gjaku në tyre atje dhe e vërteton të gjithë gjaku i tyre, mbase edhe shënimet historike, mbase edhe shënimet arkivore të gjendjeve civile mund të kenë humbur nga lufta e dytë botërore ose nga që Shqipëria ka kaluar dorë me dorë dhe shumë gjëra janë fshirë. Por dëshmia e gjallë janë falefisi i tyre, janë gjaku i tyre, janë gjithë kushëritë e tyre që janë në Shqipëri. Dhe Gjaxho Faretini është hera e tretë që e shikoj, hera e tretë që e vizitoj dhe gjithmonë e shikoj me lotë në sys dhe thotë, dua të jem shqiptar. Si don të jesh shqiptar, Gjaxho Faretini? Çfarë kërkon nga Shqipëria? Çfarë kërkon nga Shqipëria? Çfarë kërkon nga presidenti shqiptar, nga qeveria shqiptare? Shi, në Turqia kanë ardhur 5 milion njërës nga Surje. Surje, si i thoni? Po, nga Surje, nga Siria. E. Ka marrë shtetësin. Turke. E. U shpres një gjë. Shtëpin e ke. Vajzën e ke në Australi. Jetuar ke në Fransë. Sot mund të shkosh edhe në Amerikë. Nuk ke problem për vizë dhe për qarkullim. As ti, as fëmija jëtë. E. U shpres një gjë. U e kam lën, kam qenë në Australi. Kamikur. Kamikur. Dola ikë, erdha në Turki, Gjyshi në Fransë dhe atë ehillaj, erdhi. Përse e donë Shqipërinë? Kam barkun atje. Kam, s'kam në Turki, asin njeri. Asin njeri. Na, kjo jemi këtu. S'kam tje, atje ka më pak 1000 njeri kam atje. 1000 familje ke gjakë atje. Na Zhuratë, na Kolonje, na Tirana, na Gjirokastra, kam më pak 1000 njeri kam atje. Dua të vdes atje. Në Shqipëri do të vdesë? Në Shqipëri. E dua, e kam, sa e ka prezidenti, dhe u, sa është ai shqiptar, dhe u jam shqiptar. Njëherë e kam thënë, sa është shqiptar, Presidenti dhe u, nuk më ktheu një fjallë mua. Mervesh. Kam njërzit atje. Kam një vajzë në Turki. Kam një vajzë këtu. As njëri tjetër? S'kemi një një. Atje, kur del për jashta, del në shtëpia, shon në shqiptar atje, nuk e një i thua mirëmjesë. Ditë në mirë, asë ti më një mua, asë u të një tyra. Njërzit, një ratë, ajo më pëllken mua. E duha Shqipërinë mua. Sa e ka, aji dhe u e kam. Zhëdhëm tjetër. Donë të marrësh pasaportën shqiptare? Ha, duha një pasaportë, nuk kërkoj një punë. Një shtëpi, zdo një, i kam të tërë, e kam haku këtu, e kam hak. Don? E kam thënë dhe një herë, kam një vajzë, dhe këta i kam një adi vajzë djallë, dua atje, s'kam njeri këtu. Nuk e gjak, nuk e farefis, nuk e kushëri i jetim këtu, me gjithë i ke gjithë shka. I huaj jam këtu, i huaj. Shtu. Don të vdesë shqiptar dhe don të flesh në tokën shqiptare, don të mbyllësh syt edhe të jetosh në i tokën shqiptare, në jetën në botën tjetër. Dua pasaportu. Ke bërë ndonjë kërkesë për pasaport, ndonjë dokument, ke futur në qeverinë shqiptare? Ke bërë ndonjë kërkesë? Bo. Ta bëjmë edhe një kërkesë tjetër? Të shkojmë në Shqipëri? Kur? Shkojmë bashkë në Shqipëri. Tani është pandemi, po të shikojmë se rrugët janë të hapura. Të flasim se jam e sigur që presidenti shqiptar, që qeveria shqiptare e dëgjon zërin e shqiptarve jashtë shtetit. Jam e sigur që qeveria shqiptare, shteti shqiptar, don t'i bashkojë shqiptarët. Jam e sigur që presidenti shqiptar edhe udhëheqësit si shqiptar i vënë vëmendje thirrjes tënde. Jam e sigur që të gjithë shqiptarët kudo në botë, edhe ato që janë emigrantë,
Kur e dëgjojnë thirrjen tënde, zemra i rreh dhe i thot, ky xhaxha duhet të vdes shqiptar. Do shtohet me mua. Më mërë vesh. Qëvete, e di? Qëvete, e? Shqipria, sa më tepër... Do shtohet të... me mua, do shtohet me mua. Do rritët nga të gjitha anët. Do shtohet. Benim mi? Çoğalacak Arnavutluk. Do shtohet. Çoğalacak, do shtohet. E du. O dy, do so, mef. Serbia po, edhe Shqiptarve po, po je pasaportve ti marrë në nështetsin edhe ti ketë në nështetas të quhet Serb, kështu që edhe ne që jemi ndarë në përbot, kudo që është shqiptari ka fuqinë ekonomike, ka punën, ka shpinë, një pjesë shumë e madhe nuk sunojnë të kthehen në Shqipëri, sepse kërkoj një jetë me kushte sa më të mira, por duhet pa tjetër që ne të kemi emrin shqiptar, të kemi në nështetësin shqiptare, që mos të jemi të huaj, se kështu do të humbë emrin shqiptarit në botë, nëse nuk merë identitet shqiptar, nuk vdekë si shqiptar. Pa tjetër që edhe gjuha me kalimin e kohës humbet, edhe traditat humben, edhe emri humbet. Por aq më tepër, kur kemi patriot të tillë si Xhaxha Ferretini që ka të gjithë farefisin e Shqipëri, edhe nuk pretendon asgjë, por thot nëse është nevoja bledhet shpinë në Shqipëri, por dua vetëm të marr emrin shqiptar dhe të më shkruhet te pllaka e varrit tim, shqiptar, emri shqiptar dhe të vdes me identitet shqiptar, mos të vdes me identitet të huaj. Apo jo? Bo? Ato pretendon? Po. Jeshim atje, sa u ku vjetër. Te sa u ku vjetër? E. Sa u ku vjetër. Ka kish, ke atje dy kapene. Njëri lartë kështë një përposh, ata mosh. Si u. U veri atje. Të në tjeta. Në atë kemi anë e gëtej. Smënje, aje smënje mua, asë të një atë. Njërzit, masë janë me ekonomik, nuk janë mirë. Ama njërzit... Zemrën kanë, dashurin kanë. Zemrën kanë, dashurin kanë. Miserde, më japun pak raki, jo, ata e bëgojnë. Këtu të veç atje? Se kush për vete zotë për gjithë? Një si thon, njerëzit shumë me zemër të madhe. Pra si që qikojmë, jemi me Xhaxhon shqiptar i cili ka një thirrje dhe thirrja ime sigurt që do dëgjohet nga institucionet shqiptare. Xhaxha Ferretini nuk ka asnjëri në Turqi, ka lindur, ka rritur në Turqi, por baba i tij dhe vëllezërit e tij dhe nëna e tij kanë ardhur në vitin 1929-30-31 në kohë të ndryshme, por gjithë farefisi i tij ndodhet në Golem, ndodhet në Lushnjë, ndodhet në Gjirokastër, dhe Xhaxha Ferretini bën vetëm këtë thirrje. Më jepni të drejtën të vdes shqiptar. Dhe për këtë patjetër që do ndjekim procedurat duke bërë kërkesa, se e ke bërë kërkesën një herë në konsullat dhe të kanë thënë shkon në Shqipëri, ke vajtur në Shqipëri, ke kërkuar në gjendjen civile. Ju kanë thënë që deri në këtë vit kemi pasur të dhëna, por nga lufta e dytë botërore të gjithë të dhënat janë zhdukur, nuk ke të dhëna. Nuk kemi nevojë për të dhënat e gjendjes civile. Sepse të dhënat e gjendjes civile nuk i ka prishur, nuk i ka zhdukur Xhaxha Ferretini as babai i tij. Le të dilte për Zot qeveria asaj kohe. Të dhënat civile janë kushërinjtë e tij, tezet e tij, xhaxhallarët e tij, të gjithë farefisi që janë rreth 1000 familje sot në Golem. Jam më hillajt. Pra, nuk ka një arkiv dhe një dëshmitar më të madhe se sa gjaku ku është i tëri në Shqipëri dhe janë kushërinjtë e tij. Dhe nëse nuk del do një arkiv tjetër për Xhaxha Ferretinin, arkiva e gjallë janë më hillaj që janë atje. Kur vinë nga e njëjti gjysh, nga e njëjta gjyshe, nga e njëjti gjak. Dhe Xhaxha Ferretini nuk pretendon asgjë, thjesht të mbyllë syt nga kjo jetë, si që e ka lënë amanet nëna e vetë që me bjerë një dorë dhe nga Shqipëria mi barin tim, a i don të mbyllë syt në Shqipëri dhe don që të mprehet në tokën shqiptare. Xhaxha Ferretini gjithashtu nga nëna e tij ka mësuar edhe himnin e flamurit. 5 milion u erën këtu, kanë pasaport.
5 milion të huaj erën këtu kanë pasaport, pse një xhaxho Faratin mos marrni pasaport shqiptare? Do të kërkojmë xhaxho Faratin, do të bëjmë kërkesë qeverisë dhe patjetër që qeveria shqiptare që të marr kërkesën tënde, do ta aprovojë me sigurt, sepse Shqipëria e don shqiptarin. Shteti shqiptar i del për Zot, do t'i dalë për Zot shqiptarit të tij. Na thuaj pak himnin e flamurit. Nëna si e këndon të himnin e flamurit? Për rreth flamurit të bashkuar. Pa shkollë, mama. Pa shkollë? A herë, ai shimi dik që në shkollë a herë. Po? Muaremi, pa shkollë herë këtën. Kërë kam halinu? Kërë shkollë në gëllumë atje, ato baret. Mirlaj, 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 mirlaj. E pse ti mos ta kesh me hillaj? E, shkoja ne, në pisari, ramaj, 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 ramaj. Êshtë fisjuaj, ramaj, ja? Ramaj. Turpja, zdua në ngjeja. Shtete kam, ja. Të vdes qitarë. Në vjen mal, në vjen mal. Ja. Grua ime, do, më shumë na u. Da, pas do bu, Arnavut'a diyor. Orada öyleyim diyor. Kolonya, gittin mi Kolonya'ya? Gitmedim. Orada bir şey var, sular akıyor böyle. Ne Kolonya, kato deret, uydu, kato uyvarat. Çınar ağacı var 1800 yaşında, 27. Atiye ne Kolonya? Ne Kolonya. Është një çınar 1800 vjeçare? Ja, ja. Dhe atiye rjedhuj. Historik. Po ti mos të jesh nga atje, mos ta kesh rënin atje, mos ta kesh farefisin atje, ku duhet di edhe këtë qinarin, ku e di atë ujnë që rrjedh, ku i din ato varet e ramajve dhe të mhilajve, ku e din Shqipen? O qinara një një zamar në dhe zavarmë që. Ka qënë, edhe kur ka qënë nëna e ti atje në Shqipëri, a i qinari? A, 1800 vjeç e shkron atje, e ka atë? Një ujnë shkron atje, që kanë bërë di? Kanë bërë qesme? Jo, burim. Njërzit, për shumë një qinë shtëpi ka atje, ajë ujë vjen, kanë marë ato hortumet, poftisën në përshpia, bashkë, në përshpia. Në përshpia e marin ujë atje, a? E, nuk pogojnë. A ta themi himnin e flamurit? Në e këndo pak himnin e flamurit? Mase, më majhme, thoshtë për para. Flamuri pranë të bashkuar, me një dëshir, me një qëllim, të gjitha tje tukë betuar, të lidhim besën për shpëtim. Aq dje, mama ime. E dërgojmë një përshëndetje pra në Shqipëri, e dërgojmë një përshëndetje të farefisit të kushërit, e dërgojmë një përshëndetje dhe një kërkes të veçantë, për udhëheqjen shqiptare për pasaportën tënde. Dërgoja. Sen gënder bi selam dhe bi istek, ka pa në sholarak. O të jenë, për shumë, president, i thomë sekretarit, mere këtë, shko në poqe, jepja pasaportën. Të jenë president i Shqipërisë, e boju. Sepse kjo e ka zemrën shqiptare, sepse e ka rënjën shqiptare, sepse e ka gjithë farefisin në Shqipëri. Jam e sigur që udhëheqja shqiptare, presidenti shqiptar, ministrët shqiptar, udhëheqja shqiptare dhe të gjithë mediat shqiptare, pa tjetër që të të bëjnë këtër kërkesë që del nga zemra jote, që del nga gjaku që rrjedh në damarë tuaj, në këtë kohë kur të gjithë Shqipëria po mundohe që ta braktisë Shqipërin, ti po mundohe që të shkosh të lësh eshtret në Shqipëri. Pra, si që shikoni, sot ishin një gjizim me Gjaxho Faretinin, që e ka gjithë farefisin e tia në ramajt edhe më hilajt që janë në Golem, që janë në Gjirokastër, që janë kudo në Shqipëri, me gjithë se moshat e reja dhe pjesa më e madhe sot janë në Greqi, në Itali, në Gjermani, në Francë, kanë ikur nga Shqipëria, por Gjaxho Faretini mundohet të kthehet në Shqipëri dhe ditët e fundit të jetës së tij ta jetojë në MMD. Faleminderit. Faleminderit. Rinë në ndjekje me shqiptarit e Turqisë.